lëngurimin e tyre në gjysmën finale në dy të Albanians Got Talent, ndërsa këtë djali i vogël bukurosh, që quhet Pëllumb, i ka shoqëruar dy miqtë të tij sonte në këtë mbrëmje për t'i çuar drejt suksesit. Do të jap një puthje se dukesh tamam si burr i madh dukesh. Bravo. Kam dëgjuar performancën dhe konkurimin çunat nga Kosova dhe ndjekim komentet e jurisë. Në klipin paraprak dëgjuam nga flakroni më duket, ai tha trashëguam pasionin e gjyshve tanë. Të lumta ta gjysh për nipat që i kanë, themun, më pëlqen që të përdore dhe emrat e juaj dhe ta bëj një loj fjallësh, flakron, qëndrim dhe plumb më duket ishte po, plumbi. Ky bukuroshi në mes. E të mbes gjithmon atëherë, le të qëndroj gjithmon ajo ndjenja jon e pastër e dashuris ndaj më mëdheut, le të ekzistoj gjithmon zjari i dashuris ndaj njëri tjetrit, dhe le të flutëroj në qiell si një plumb gjithë talenti që ju tre djalmosha e keni. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Këto këngë tuaja epike janë këngë shumë të rënda për fëmijë, janë të rënda ti mbash, të rënda ti këndosh, edhe të rënda të përcjellësh emocionin e këtyre këngëve. Po ju sin këmbë në fazën e parë, ashtu dhe tulur në të qylimin e bukur me motive kosovare, ju prap e mbajtët epizmin e këngëve me dignitet shumë të madh, me dignitet të rriturish. Edhe unë ju uroj shumë, ju falenderoj shumë për të dyja fazat, edhe të shohim pas se do t'i votoj publiku, inshallah Zoti qof me ju dhe publiku me ju. Unë po besoj edhe njërës tjerë, ju detyrojmë një falenderim për këtë repertor të folklorit shqiptar që bine në këtë salë, pasi disa gjëra ne nuk duhet i harrojmë. Për disa gjëra duhet të jemi mirënjohës sakrificës së shqiptarve për të ruajtur identitetin e tyre. E si mund të mbarojë Shqipëria kur fëmijë talentuar si ju nuk na lënë të harrojmë të kalojmë?